Kam kënaqësinë zonja dhe zotrinj që të sjell para jush një autor aq shumë të kërkuar nga ju. Një autor që në fakt nuk kemi patur mundësinë ta zbulojmë më herët, por që gjetëm edhe në mundësinë që të kishim një vepër që po ashtu ta përfaqësonte autorin ton, kaq të veçantë Sali Shiaku. E zbulojmë së bashku. Është obori i shtëpisë së tij, zonja dhe zotrinj, kështu quhet kjo pikturë me përmasa 67 dhe 60 cm e teknikës vaj në kanavac, e prezantuar për ju me çmimin fillestar 3.500 euro. E vetmja që do të qëndroj në ankant dhe që do të përfaqësoj këtë pjesë të parë të programit. Përpara se të kalojmë tek kjo pikturë kaq e mrekullueshme, kjo tablo me kaq kolorit, ashtu sikurse vetë piktori e ka kryefjalën e vet, le të ndjekim së bashku një insert shkëputur nga seritë e dokumentarëve ekskluziv që unë i kam kushtuar Sali Shiakut. Unë e filloj nga një skem. Për shembull, do bëj kushi që është një bozet i vogël këtu. Fillon, është një rufe, kështu, që vjen nga dora, ke koka, ke këmba. Ja, zigzagu i rufe. Po ja, edhe te legjenda, nuk është lirike ajo, nudo që jep sis aty mujat aty. Atëherë në legjenda unë nuk e kam futur atë. Po ama kishe një keramik që këty në qunave në setit i pëlqente shumë, edhe dhe babo, provoj herë me bërë dhe këte pikturë, se e ke lanë. Edhe eksakt është vizatimi që i kam atë, edhe interesant me gojë të kështë bëhën atë. Ajo një mëj për të bëhë ajo pikturë atë. Duhet gjenë sa rifugjo, si që gjithë unë ke legendat për shumë. Unë ke legendat nuk e kam këtu, po kam diku aty, është kam vu që një e gjallë, një grua e gjallë, shkon me një të vdekur, me një skelet. A mund pranoj kjo realizm socialist? Nuk mund pranoj. Po me legenda e kam futur unë atë. Po ju si vizatoni, zote Shiaku tani, në këtë kohë, në këtë periudhë të jetës? Unë, ja, si vizatova tashi, kjo është mënyra më e preferueshme. Nga çmimet të vogla ka. Jo se ka në hije dritë shumë. Nuk është shumë përpjekja për volumin, se sa për atë vjen gjarpëruse, si me thanë, ritmin linear. Se për nëshe, jo më të më pozoni, mu të ne rrinim 3 muj me i portret, për shumë. A kupton, edhe rri qik më këshu, qik më këshu, i ditë më erët, ditë më kjarët. Po ishe tendenca në vizatim me riprodhu natyrën, po një është ajo, edhe të shiki ka dajtë dhe fotografia, ka 100 vjetë që i bënd, të me thonë, të bësh garë me fotografinë, kurse këte nuk e bënd fotografia. E shumë e vërtetë. A kupton? Se ajo e rritëm. Jemi rikthyer, Sali Shiaku është i vështirë, e dim të gjithë këtë si natyrë, nuk parapëlqen të jap intervista, edhe në fakt kur pranoi për mua ishte edhe një habi, prandaj doja që ta risillja qoftë edhe shkurtimisht për ta patur imazhin e piktorit dhe fjalën e tij prezente edhe në program, sepse kemi tablon. Unë nuk do bia dakord me terminologjinë që është i vështirë, është artist. Dhe një artist Nuk për herë artist të selektiv. thjesht. është selektiv në atë që përzgjedh të thotë dhe me bashkëbiseduesin. Për herë artisti e përzgjedh bashkëbiseduesin, nga të rast doja që të bëja një kompliment. Faleminderit shumë. Po, dhe ai për herë thotë gjëra interesante, ka diçka për të thënë. Dhe sa herë që ai ka për diçka për të thënë, ne e kemi prezent, është një nga artistët tanë më të dashur, i cili ka farkëtuar në ide dhe në frymëzim shumë gjenerata me tyre dhe shpresoj edhe mua. Gens. Besoj që në oborin e shtëpisë Sali Shiakut ke shkuar shpesh me miqtë e tu. Në këtë rast, unë po e zhvesh veten nga njoja personale, qoftë edhe vizita në obor. Po e zëmë se nuk kam qenë asnjëherë në këtë obor. Ajo që shoh këtu është pak a shumë një Iden. Shoh oborin e Idenit, pra kopshin e Idenit të konvertuar në një pikturë nga Sali Shiaku, pikërisht sepse ky është një kopësht cilën ai e ka strukturuar me duart e tij. Pavarësisht se shpinën e ka trashëguar nga prindrit, ai e ka marrë dhe e ka përpunuar me një dashuri kaq të madhe, siç e thash, duke e kthyer në një kopësht mrekullie, e cila është i veshur me vepra arti,
me objekte, mos harrojmë edhe objekte të cilët ai përdor aty që janë objekte tradicional, të cilat ka të bëjnë me ADN-n e tij tiranase, ai i vendos si skulptura të mirëfillta duke i kthyer në vepra të të kalojmë tek qypat, tek këto mulliri, rroda e mullirit, lulet me mënyrë dashurie me të cilat ai instalon. Pra, po të shohësh atë obor është pak a shumë si një vepër instalative dhe kur shohim pikturën ne kemi një peizazh i cili të fton brenda, madje duke parë edhe personazhin kryesor që këtu mendojmë që mund të jetë dhe vetë piktori, vetë autori. Ka vetën e vet në tablo. Pra ai e vendos dhe ai të fton në mënyrën që ai është faktikisht momentin që po i uit lulet, po bashkëbisedon me to dhe ai thotë kjo është rruga, mund të vish dhe ti mund të shijosh diçka nga kjo atmosferë. Pra, më saktë do e shifja në një farë mënyrë me një lloj metafore të tillë që ti shkon, shef veprën dhe pastaj bën një hap dhe futesh brenda saj duke stilizuar dhe ti duke konvertuar në penelatët e autorit dhe duke ecur brenda saj. Pra, është një lloj mund ta themi një udhtimi psikadelitik. Kjo është një intimitet i gjallë. Është me të vërtet një intimitet. Unë kam parasysh sigurisht vizitat në Vilën Shijaku, të mijat nuk kanë qenë të pakta, qoftë edhe për të shijuar një kafe, sigurisht për të parë edhe punët e mrekullueshme të piktorit Shijaku. Unë duket në fakt sikur jam aty brenda në tablo, edhe unë, jo vetëm autori, edhe patjetër që më krijon një efekt jashtëzakonshëm. Jo vetëm intim, jo vetëm magjik, por e tridimensional. Ajo që unë do doja të theksoja në këtë pikturë është në këtë vepër është e fakti se si ai merr elementet që në mënyrën në momentin e parë kur ne shkojmë, i shohim mund të duken të zakonshëm. Pra kaldrëmi. Kaldrëmi duket të zakonshëm, mund të themi po, interesant është punuar dhe ti e shef me atë grin që ka ngurat. Ndërkohë ai shef përtej grisë. Dhe kjo është aftësia e një artisti të mirëfillt, i cili shef përtej asaj që shef syrit. Pra ai kalon në dimension tjetër. Shiko çfarë lloje ka bër këtu me penelata të cilat krijojnë ritmin e gurave që krijojnë sfondin dhe çfarë bën? Vendos pastaj me penelata të tjera vendos portokalli, oranxhën, të kuqen, blun, jeshilen, të cilën ne vendos me shumë guxim. Ka një parim ku thot, nëse ne përzijemi një herë bojën, pastaj ajo përzihet për herë të dytë në telaj në momentin kur e vendosim të, kështu që ai do të jetë sa më i sinqert në marrëdhënien e tij midis ngjyrës, koloritit dhe telajos, e cila transmetohet pastaj tek shikues dhe syri i shikuesit. Pra ai ka një veçori pikërisht në mënyrën dhe një siguri të jashtëzakonshme kur përdor aspektin koloristik, do thoja, dhe atë, domethënë, ai ka dhe një intuit grafike shumë të zhvilluar. Pra, mënyrën se si i vendos ngjyrat, ato mund duket si ngjyra të thjeshta, por ne shohim dhe një ndërtim grafik tejet të strukturuar mirë me një koshiencë artistike të tejet solide. Klinik, më pëlqen edhe kjo shprehje që ti e përdor shpesh Genc, edhe në fakt një talent i jashtëzakonshëm, një talent i rrallë Sali Shijaku, me fat që e kemi ende midis nesh, një piktor në fakt që ka qenë ndër më të rëndësishmit të gjysmës së dytë të shekullit e 20, i cili edhe pse brenda kanoneve të repta të Bashkimit Sovjetik, arriti që të krijojë vlera artistike të rralla, që ndikuan në modernizimin e pikturës shqiptare gjatë viteve 65-80. Ka kryer liceun artistik Jordan Misja, më pas ka studiuar në Institutin Riepin në Shën Peterburg. Heronjtë e Vigut ishte diploma e studentit Shijaku Asokohet, të cilin e mbrojti në vitin 1962 pas kthimit nga Rusia. A ishte pjesë e artistëve shqiptarë që trajtuan tablon kompozicionale, po ashtu një analist i theksuar psikologjik, sidomos me portretet e tij. Ka ca portrete shumë të mrekullueshme, portrete vajzash, portrete nusesh, ato motivet që i ka aq për zemër piktori Shijaku, ndërkohë po shijonim edhe një pjesë ka interieri i vilës së tij, i shtëpisë shumë vjeçare në fakt, në të cilën gjelat po ashtu janë ndër motivet e tij të cilat i ka pikturuar shumë. Kalon një pjesë mirë të kohës jo vetëm në shtëpinë e tij, por ka edhe një pronë, një mulli në periferi të Tiranës, dhe unë madje kur kam bërë emisionin kam shkuar edhe aty. Është tipik me ato sjelljet e një tiranësi, Sali Shijaku, duke qenë se sigurisht që ka lindur në Tiranë si biri një tregtari.
E theksova pra thellimin psikologjik të personazheve, por sigurisht që nuk mund të lëm pa përmendur edhe tablon kompozicionale aq shumë të elaboruar. Miq Sokoli, tabloja Miq Sokoli, një ndër më ikoniket, është aktualisht në Galerinë Kombëtare të Arteve, por gjithashtu edhe riprodhuar në disa tablo të ndryshme, një ndër to qëndron edhe në Vilën Shijaku. Po ashtu, artisti Shijaku është një ndër figurat madhore të arteve pamore shqiptare, si dhe përfaqëson piktorin që me kërkimet formaliste indikuar nga arti modern i shekullit e 20 brenda tematikës së artit realizmi socialist, ndikoi fuqishëm në transformimin dhe shkëputjen e artit shqiptar nga akademizmi rus. Ekspozita e tij vetjake e parë daton në vitin 1965, ndërkohë që në fondin e Galerisë Kombëtare të Arteve ruhen plot 92 piktura. Në fakt, kur unë kam parë punët e Shijakut, më ka dhënë një emocion të jashtëzakonshëm dhe vëre që në zhbirimin e karaktereve dhe personazheve, përveç se ati duhet të jetë monumental sigurisht, por është njëkohësisht edhe i brisht. Ka një delikatesë, sepse delikatesa vjen automatikisht edhe nga spektri koloristik me cilin Sali Shijaku operon. Por, unë do doja të kaloja te një moment kapërcimet e tij. Pra, mbasi bën veprën luftarët e partizanët e batalionit Hakmarrja, e cila ai trajton psikologjinë aty dhe një farë mënyrë e ka deri diku dekorative, por që kemi akoma reminiscenca të akademizmit rus, ndërkohë që kur më pas aty bën kapërcimin, kur vjen tek pikturat e Vojokushit, që ai kapërcen del në një pikturë totalisht tjetër. Pra, aty fillon Sali Shijaku që ne të tërë e njohim, ku fillon operon me një nerv koloristik totalisht ndryshe, ka një fuqit shumë të fortë kompozicionale duke dalë përtej asaj të cili ishte parë deri në atë moment, dhe më pas ai ka operuar dhe me një zgjuarsi që ka shumë natyrale. Është një person, do të themi këtë, që profesor Saliu është shumë inteligjent. Ai filloi të operonte me temat e mitologjisë. Pra, evitoi, pra duke marrë temë mitologjisë, për shumë Miç Sokoli, pra duke kaluar tek këto, për shumë Miç Sokoli është një vepër shumë interesante vetvete, apo kur kemi Norën që ka prerë kokën e Pashait, etj. Dhe ai ka marrë këto element, të cilët element historik duke vendosur në pikturë, duke luajtur paksa edhe me sistemin, po edhe duke luajtur stilistikisht. Dhe përherë ka qenë Sali Shijaku me tendencat që sillte, ka qenë pikërisht në linjën e kuqe që duhet lejuar kjo lloj pikture apo nuk duhet lejuar kjo lloj pikture. Dhe ajo që thash, mënyra domethënë se si ai ka operuar me ngjyrën. Gjithë ne sa po shkonim në galeri, ne ishim gjendë ta deshifronim që nga distanca kush është Sali Shijaku. Tu ai qëllimisht po ta shohësh e ka marr, po të shohim atë që quhet point of view ose pika e vështrimit është pikërisht në mes. Diku këtu e kemi në mes, sepse ai do që t'japi një lloj balance dhe të na japi atë qetësinë shpirtërore që përfiton duke ardhur në këtë ambient. Pra, siç e thash, kjo është një vepër e cila të fton. Të fton që dhe ti vetë kur futesh brenda të stilizor si penelatat e pikturave të Sali Shijakut. Nga ana tjetër, e përmendëm këto personazhet të vetë sakrifikimit kanë qenë një ndër subjektet më të preferuara të piktorit Sali Shijaku. Mbaj mend që Sali Shijaku më ka thënë që puna më e vështirë për një piktor është të zbuloj momentin që tablos të tij ka ardhur fundi, dhe aty pata kënaqësinë që të shikoja të firmoste një nga tablot e tij, sepse ai mendonte që tashmë e kishte përfunduar. Ishim të lumtur, zonja dhe zotrinj, që e sollëm në program një artist të papërfaqësuar më herët si Sali Shijaku nëpërmjet oborit të shtëpisë së tij. Një vepër shumë intime. Një vepër që mund të bëhet lehtësisht juaja. E filloj me çmimin fillestar 3.500 euro, një çmim më se modest do të thoja, për të vijuar se si do të shohim se si do të shkoj pra e gjithë raporti ofert kërkesë për gjatë kësaj jave që kjo vepër do të qëndrojë në ankan. Numri i telefonit është në cep të ekranit tuaj, mund të na telefononi, jo vetëm gjatë emisionit, por gjatë gjithë javës. Mund të na shkruani, jeni ju që vendosni për gjithçka, sepse është tregu që vendos. Jeton, ju e thatë që do më thënë tani në erdhë kohë që të kemi një Sali Shijak, mund të them që ndoshta është ka të bëj edhe me periudhën që jemi. Pra, sa po ka filluar vjeshta, dhe kjo pikturë pikërisht na jep një përshkrim të një vjeshte në Tiranë. Pra, besoj se janë gjëra që përputhen me njëra tjetrën, ecin, dhe këtu kemi tamam vjeshtën e Tiranës. Është një vjeshtje Tirane, me gjithë dritën e saj. Një pikturë shumë intime, me gjithë dritën e Tiranës dhe me gjithë dritën e vjeshtës së Tiranës dhe të penelit jashtëzakonshëm të Sali Shijakut.